Mirëmbrëma të dashur shikues. E ftuara ime për sonte është kolegja ime, është gazetare, ajo quhet Kostana Morava, besoj që ju të gjithë e njihni, po dhe në mos e njihni, ky është një rast i mirë për ta njohur, sepse sot ajo do të thotë se si e mendon jetën si nën, si grua në këtë vend. Do të diskutojmë me të sa e lehtë apo e vështirë është të rrisësh fëmijë, sa e lehtë apo e vështirë është të përballosh sfidat e kohës, agjendën LGBTQ, që po sulmon fëmijët dhe familjet, agresionin e butë dhe të padukshëm që na vjen nga rrjetet sociale, nga mjetet teknologjike, nga telefonët inteligjent, ku është qeveria, ajo të cilës i paguajmë taksat dhe i japim votën që të na miratoj ligjet në këtë mes, dhe cili është roli i qytetarëve. Mirëmbrëma, faleminderit që pranove ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit që më ftuat, kënaqësi edhe komplimente njëherë për punën, për studiot, për impenjimin tuaj. Do të jesh e mirëpritur dhe herë të tjera, pse jo, edhe kolege ime në një fashë orar tjetër. Faleminderit, me kënaqësi. Ti je nën, Po. jam dhe unë baba. Po. Kemi pak diferencë moshe të fëmijëve, ndoshta unë i kam kaluar disa përvoja që ti po i kalon tani, po natyrisht më interes është të dëgjoj ty se çfarë mendon ti. Cila është sfida më e madhe që ka një prind sot me fëmijën? Faleminderit për pyetjen, është shqetësimi im me të cilin flë edhe ngrihem, shqetësimi për fëmijën. Unë kam vetëm një djalë, kam përshtypjen që kur ke vetëm një fëmijë është akoma dhe më e rëndë se sa kur ke 2 ose 3 fëmijë, sepse gjithë energjia shkon aty, ndonjëherë edhe përkthjelja e tepërt shkon aty. Si nënë e një djali, në vëzhgimin tim gazetaresk, qytetar, prej gruaje, shoh që ka një mungesë alternativash për rritjen e tim biri, po flas personalisht, Çfarë dua të them me mungesë alternativash? E kam artikuluar edhe në për rrjetet e mia sociale këtë si shqetësim. Shoh që tim biri, për shembull, në shoqërinë e sotme shqiptare, i jepen 2 mundësi, ose të bëhet rrugaçi, gangsteri, dhe kjo i vjen si ofert edhe nga ajo që ti përmende, nga rrjetet sociale, nga interneti, pra nga gjithë kjo agjend e fshehur e butë, ose të bëhet një zyrtar model, ku ta aderoj në politikë, për shembull, të hyjë në për forume partish edhe të ngrihet aty në karrierë. Duke filluar stazhin si patronazhist. Pikërisht, patjetër. Që i vogël, i rekrutuar që në gjimnaz, mundësisht. E gjendur përballë, këto e kam parë edhe te djemt e tjerë shqiptar, të shokët e mi të klasës, kur unë kam qenë gjimnaziste, sot po e përjetoj në lëkurën e tim biri, këto 2 alternativa. Pra këto janë alternativat që unë shoh se ofron ambienti, jo familja, se familja mund të ofrojë alternativa tjera, apo vetë individi mund të krijojë alternativa tjera. Alternativat janë o të bëhesh një mafioz, të shesësh drog, të bësh para nëpërmjet kësaj rruge, edhe të jesh i dalluar mes mafiozëve dhe rrugaçëve, ose të bësh një politikan, ku edhe politika është e stigmatizuar, gjithmonë etiketuar, ose zyrtar, administrativ i shtetit, ku diun, që dhe këta janë gjithmonë të etiketuar si hajdut, si rrugeçër, të një forme të tjetër, rrugaçi i kulturuar me kostum, me kollare, si trafikant, e të tjerë. Ky është shqetësimi im, që çfarë ku po e rristim bir në këtë vend që prodhon kaq pak alternativa, sepse alternativat vërtet duhet i prodhojë dhe familja. Dakord. Po nëse kemi një familje e cila nuk ka mundësi për të prodhuar alternativa, nuk ka kapital kulturor, nuk ka kapital ekonomik, nuk ka kapital njohjesh, shoqëror, ndjes, atëherë djali që lind në këtë familje, praktikisht duhet të zgjedhë mes këtyre të 2 alternativave, të cilat janë në të 2 rastet prodhojnë sklever të njëjtit sistem apo të sistemi tjetër, o sklavi i familjeve mafioze, që do bëj punët e pista të familjes mafioze, ose sklavi një sistemi politik që prap pas kuintave të ti janë familjet mafioze. Pse u gjendëm në këtë situatë? Ne kemi diferencë moshe, jemi rritur në kohë të ndryshme, po unë nuk besoj se as prindët e mi, as prindët e tu kanë pasur këtë shqetësim, këtë alternativë. Nuk ka qenë kjo alternativa. Kjo erdhi papritur. Çfarë ka ndryshuar? Unë, jo për konspiracion, po unë besoj që pati në vitet 2000 një
u fut fuqishëm një lëvizje e të majtës klasike që u transformua në një të majtë radikale në të gjithë Europën, që është pikërisht edhe pjesa e agendës LGBT, pati një transformim të koncepteve, filloi me ndryshimin e gjuhës, pra u zhveshën nga kuptimi disa koncepte, si koncepti për shembull i lirisë, të drejtës, e mira, e keqja, barazia, identiteti, diversifikimi, këto lloj konceptesh u morën dhe u tjetërsuan. Dhe fillon që në shkollë, edhe derisa u rrita unë, që u bëra sot nën, një ndryshim i ndërgjegjes, unë e quaj këtë, prandaj thash jo për konspiracion, po unë realisht e quaj një luftë në ndërgjegje, e cila u bë në mënyrë të mirë organizuar për këtë njeriu e ri, që të bëhet gjithmonë më sklav, gjithmonë më pak të ketë gjithmonë më pak mundësi. Si dedikiti këtij njeriu të ri? Nuk e di si është, por shoh që është Po nga ajo që kupton ti. Nga ajo që shoh është një njeri i cili është si me narkoz, i vën në anestezi, për sa i përket disa instinkteve njerëzore të common sense-it, ti kështu e dallon një njeri, e takon dhe thua, po ky njeri e kuptau ka një common sense, pra ka një kuptim, ka një arsye. Por sot nuk ka më arsye te ky njeriu ri, që është një nga shqetësimet kryesore të prindërve, për shembull me brezin e ri, thon, po ky brezi sotëm, janë disa gjëra që ne nuk i kuptojmë tek njëri tjetri, unë me fëmijën tim, apo një prind tjetër me fëmijën e tij. Ka humbur kuptimi, pse? Sepse gradualisht nëpërmjet shkollës, nëpërmjet mediave, njeriu erdhi duke ju vënë në gjumë disa instikte rebelimi, po ndonjëherë rebelimi nuk është thjesht për të shkaktuar kaos dhe për të bërë rëmuj, është edhe për të vetë mbrojtur, është një instinkt jete, unë e quaj erosi, siç ndahen dy instiktet, erosi dhe thanatos, është instinkti i jetës, ai që do që jeta të vazhdoj. Këto instinkte të mbijetesës, të jetesës, të vazhdimësisë, këto erdhën duke u anestetizuar gjatë gjithë kohës nga kjo agenda, nga agenda e të majtës liberale, të europiane, e kategorizoj unë, po ajo s'është thjesht europiane, është globale. Unë jam rritur kam pasur fatin të kem një bibliotekë afër shtëpisë, kështu që nuk di të them nëse do të kishte qenë eksakt i njëjti raport me librin, nëse nuk do ta kisha aq afër bibliotekën. Po fati ishte që e kisha afër. Dhe në atë kohë që unë isha fëmijë, po flas për vitet 70, ishte krenarie e madhe të vini një distinktiv, një sistem plastike në gjoks, miku i vogël i librit. Dhe unë shkoja, merja libra, i lexoja, ktheja prap dhe pyesja atë bibliotekaren sa libra kam lexuar, sepse kishte një numër të caktuar që duhet lexoja, që të quheshe. Përveç librit, alternativë për mua ishte futbolli, orë të tëra, në pluhur, në balt, në zhavor, në çfarë ishte. Dhe sigurisht që prindët e mi ndjeshin të lirë, të qetë, që unë të bridhja në atë zonë që quhej lagja jonë, sepse nuk është se më ndodhte në një rrezik nga ato që kanë sot frikë prindët. S'kishte as precedent, s'kishte ndodhur. S'kishte pedofili, s'kishte rrëmbim fëmijë, nuk vinte një i rritur të rrihte apo të kontrollonte çfarë kishte në xhep. Unë eksakt të njëjtën gjë nuk e bëja dot me djalin tim. Sepse dija që kohët kishin ndryshuar. Por më jam përpjekur që të luaj futboll, që të kaloj kohë jashtë, të lexoj. Dhe kam parë që me induksion nga rrethi shoqëror stigmatizoheshin, ironizoheshin, bullizoheshin njerëzit që lexonin. Po, vazhdon akoma. Ti si e ke pasur me të bërë këtë? Vazhdon të jetë Më fal, edhe dy fjalë për provojën tënde personale. Pastaj kalo tek djali. Po. Me provojën time personale, vazhdon ende të jetë ky shqetësim që nga djali jot, sot tek djalim që është më i vogël, tek bullizimi, edhe stigmatizimi i këtij njeriu që është i pavarur në mendje, e quaj unë. I mbirë pikërisht i pozicionuar në këtë dilemë mes shokëve që të quajnë si goci, ti po bën si goc, se gocat lexojnë, këtu vjen sot, është përpunuar edhe ka ardhur këtu ajo injektimi i helmit e fëmijët e djemt. Se unë me djemt e kam atë problemin dhe do ta shpjegoj pastaj pse kam fokusin tek djemt. Jo se jam mam çuni, po sepse djemt për mua burrat janë shtyllat e rëndësishme të shtëpisë, të kombit edhe të globit.
Dhe ti që lexoni je si gocë, pra ti nuk duhet të dukesh si gocë, ti mund të kesh dhe qef të lexosh dhe do lexosh fshehurazi. Deri këtu ka arritur puna sot, mos ta marrin vesh shokët, pra nuk është më ajo momenti ku çunat e moshës time me njëri tjetrin mund të rinin të flisnin për ndonjë libër, që mund të ishte edhe ndonjë libër i ndaluar, ose ndonjë libër me ndonjë aventurë më ekstreme. Nuk ndodh kjo më. Sot ti duhet të fshihesh nga shoqëria nëse ti je një djalë që ke dëshirë të eksplorosh. Mirë, duhet ta bëj këtë fshehurazi nëse do ta bëj. Me prindët e tjerë të klasës së djalit. Të klasës ndoshta direkt jo, mund të kem një ose dy prindër të klasës, po të miqve të mi që kemi fëmijët në një moshë, po. Jo, e kisha fjalën që pikërisht për këtë bullizimin brenda klasës, premisat për sherrre, mënyrën se si mund të shoqërohen me interesat përbashkëta, në grupe brenda klasës, ndoshta do ishte më mirë që të kishe një komunikim brenda klasës me prindët e tjerë. Brenda klasës nuk ka shqetësime të jashtëzakonshme. Shqetësimet në familjen tonë, për shembull, vijnë nga interneti kryesisht, nga njerëz të panjohur. Nuk ka, pra rrethi shoqëror, edhe i tim biri, si në rrethi i shkollës, po dhe ai i lagjes, se janë të ndarë çunat e lagjes me çunat e klasës. Janë dua të them jam e lumtur, jam me fat që ka një shoqëri të mirë. Por nga interneti, nga TikToku. E di pse ta bëra pyetje. Un kam qenë prindi dhe jam prindi i divorcuar. Pra ka pasur disa probleme që nuk i kanë të gjithë prindët, ata që janë të martuar nuk e kanë. Dhe kam bërë çmos sipas mendimit tim, modest, që të jem sa më i pranishëm në jetën e djalit. Të shkoja në takimet me prind, pavarësisht se si isha unë ligjërisht kujdestari për erësimin e fëmijës. Dhe në një nga këto takime më thanë që javën e ardhshme apo pas disa ditësh është zgjedhja e përfaqësuesve të prindve në komitetin e prindve të shkollës, në bordin e shkollës. Shkova me shumë seriozitet për të marrë pjesë në mbledhje, për të ngritur ca shqetësime, për të dëgjuar ca shqetësime të tjera, për të diskutuar se si mund zgjidhesh. Dhe pash një dorëzim total të prindve. Po, e vërtet. Ishin shumë të lumtur që po fliste njëri. Dhe më propozuan direkt për në bord. S'donin të angazhoheshin. Po, donin të mbaronin mbledhjen sa më shpejt tiknin. Dhe unë e pranova, të isha përfaqësuesi i prindët asaj klase në bord, por i thash prindëve nga ky sekond ne duhet kemi një grup WhatsApp-it, të diskutojmë për problemet që kemi. Dhe unë dua të di mendimet tuaja që ti çojnë në bord. Po, se për ndryshe ç'kuptim kuptim ka. A shkroi njëri në WhatsApp-it? Jo. Po mirë, po ç'është ky dorëzim i prindve? Nuk është më kjo marrëdhënie. Është e gjithë struktura që ta quajmë të vjetër. Unë mbaj, po flas tani nga përvoja ime, se kjo përvojë nuk është me djalin tim. Ata që ishim në një pallat, ata ishim dhe në një klasë. Pra ishte një lidhje, po them, më e shëndetshme në thonjza, por të patur komunitet funksional. Pra funksiononte edhe marrëdhënia e fëmijëve, sepse ishim, mbaj mend që atë gocën e një vajzë të katit parë dhe një vajzë të katit tretë unë i kisha në klasë. Po dhe te pallati tjetër ngjitur kisha dy veta që ishin te klasa, po dhe në një pallat më larg ishin prindrit e mi me prindrit e këtyre fëmijëve të tjerë. Ishte pa mundur mos njëshin se ishin komshin, njëshin në lagje. Mirë, po mund të ishte të rastiste që baballarët tanë punonin dhe në të njëjtën ndërmarrje. Pra, ky lloj komuniteti, sado që ne mund ta kemi shar atë sistem dhe gjithë anën negative të atij sistemi. Kjo nga ana tjetër, kjo frym komunitare ka funksionuar dhe na ka bërë edhe që të kemi qenë më të sigurt, ajo që the që kur dilja unë në rrugë nuk ishim frikë prindrit e mi se do më ndodhte diçka. Jo, po djemt e lagjes hidheshin në zjarr për të mbrojtur. Po, edhe për mua që jam më e vogël, djemt e lagjes nuk të mbronin dhe nuk kishte asnjë mundësi të ngacmonte një djalë nga një lagje tjetër se dilin ata të parë. Një gjë e tillë nuk ndodh sot, ti nuk e di më kë ke te dera përballë. Jo te lagja që nuk e ke iden dhe njerëzit lëvizin. Unë te pallati ku jam tani, në katin tim, disa herë janë ndruar komshinët. Nuk ka mundësi pra, dhe unë mendoj për të kthyer tek fillimi, tek agjendat, ku e nisëm edhe tek fëmijët, se aty është gjithë shqetësimi i njeriut, të çfarë do ndodh me fëmijët tan. Prishja e komunitetit është një nga armët që është përdorur për ta zhveshur njeriu nga një lloj mbrojtjeje, nga një lloj force, sepse komuniteti të jep forcë. Të jep forcë në çfarë kuptimi? Qoftë në kuptimin më
banal në kuptimin më të jetës së përditshme, mbrojtja e çunave të lagjës ndaj një më të vogli. Dhe pastaj edhe në nivele të tjera, deri në nivele politike. Komuniteti është shkatruar, pra fryma komunitare. Sot janë të rralla vendet, nëse gjejmë ndonjë fshat, edhe në Itali për shembull, vetëm nëpër fshatra apo nëpër qytete të vogla mund gjesh komunitete lokale që funksionojnë ende dhe funksionojnë me frymën për të bërë bashk gjëra, siç do të ishte e mirë që të kishin bërë dhe në shkollat e fëmijëve tan. Por tek shkolla djalit tim kjo nuk ndodh dhe nuk mendoj siç sillni edhe ju shembullin, nuk ndodh as në asnjë shkollë. Po ndodhi, duhet jetë një iniciativë shumë personale e dikujt, por nuk është më një iniciativë që të ketë një mbështetje edhe nga institucioni, edhe nga qeveria, edhe nga shteti. Shikoj, ne dëgjojmë prindërit që tankohen vazhdimisht për shkollën. Shkolla. E vërtetë është që shkolla nuk është ajo që ka qenë ose që duhet të jetë. Qarkullojnë video profesorësh në shkollat të mesme, që rrahin nxënësit dhe pastaj përfundojnë të rrahur nga nxënësit, se nga këtë llogari, kanë fuqi apo jo ta rrahin një 17 vjeçar. Dhe vërshojnë komentet. Njëra, madje unë kam postuar një video në profilin tim në Facebook, edhe komentet ishin diametralisht kundërta. Gjysma e njerëzve thoshin mirja bëri, gjysma turp. Ky nxënës duhet përjashtohet, si guxon ky të mbrohet kur arren mësuesin. Gjysma tjetër thoshte ç'është ky mësues që guxon të rrajë. Patjetër. Ai meriton më njëherë të përgjigjet para ligjit. Po ndërkohë mbi një fëmijë. Ndërkohë prindët kanë në dorë të bëjnë bordet e shkollave, dhe bordet e shkollave nuk është se s'kan kompetenca. Po, e qartë. Se mund të ushtrojnë presion direkt për largimin e drejtorit të shkollës, të kërkojnë ndryshim në rregullash, miratim programesh, nuk e bëjnë prindët. Nuk e bëjnë. Po mirë, nga kush e presin edukimin e fëmijëve këta prindë? Kjo është kontradita më e madhe, edhe drejt pyetja, shumë e drejt, pyetje $1 milion, sepse faleminderit. Do më japësh. Nuk tham dot, po të kishe. Do t'i shpërndaja për të gjithë. Por realisht është edhe ky një lloj mekanizmi për të gënjur veten, pra që dalim dhe bërtasim dhe kërkojmë ca të drejta, po për të cilat nuk punojmë asnjë ditë. Edhe kjo është një pjesë e kësaj strukturës së re mendore, është strukturë mendimi kjo, që është injektuar, që ne as nuk e dim nga na erdhi. Gjendemi përballë këtij fenomeni sot me orë, po me vërtet ç'është kjo mungesë logjike, ky falsitet logjik. Prindrit nuk e kanë më vëmendjen as ndaj vetes së tyre. Është prandaj e thash edhe në fillim si anestezi, si një halucinacion, sikur të kanë bërë një gjilpër dhe i jep pak si zombi. Ke parasysh ato filmat me zombi? Çfarë do thotë zombi? Nuk do thotë detyrimisht që ti duhet jesh i shpërfytyruar, monster, i shëmtuar, i frikshëm. Do thotë edhe që ti je si në gjumë, ecën s'di ç'bën. Librat e shkollës i lexojnë prindët? Librat e fëmijëve? Për mua janë në një gjendje duhen rishikuar, nga A-ja te Z-ja janë në një gjendje skandaloze, do thoya. Librat e Timbiri kam vënë re mesazhe kështu të fshehura. Shumë mesazhe për agjendën LGBT, jo haptazi. Po janë edhe tek kukullat, tek kartonat e animuar. Kurse ishte propaganda për alarmin e klimës. Ajo është. Domethënë gjeje te matematikat e anglishtja, të gjitha tekstet të përzierë, të futur. Se ka ardhur ky stil i ri tash që tekstet nuk i bën autorët shqiptar, po i marrin nga jashtë se janë më të mirë ata. Edhe kjo është një tmerr më vete, domethënë kjo ndjenja e inferioriteti që gjithmonë jo se kam qenë ndaj atyre jashtë, respekte për çdo kom që është i zhvilluar, edhe faleminderit që e solle, dua ta them këtë. Nuk kam se ndonjëherë përfitojnë këto agjendat e çuditshme dhe ta mundohen të thonë, ti je kundër, jo. Nacionaliste. Po pra, po s'është fare ashtu, është qëndrim tjetër ky. Unë e kam vënë re, madje kam bërë dhe një debat në një nga këto faqet portali Librit Shkollor, me një vajzë e cila shkruante gjoja në emër të mësuesve. Gjoja, po e them pa dashur që ta intimidoj ose ofendoj vajzën, thjesht për zgjedhje shprehje frazeologjike. Bënte një artikull në të cilin fliste për mënyrën se si ne duhet mos intimidojmë zyshën në klasë, duke ju futur asaj që ta kontrollojmë. Pra të mos të ketë zysha kontroll në klasë, sepse intimidohet zysha dhe i ulet personaliteti mësueses para nxënësve dhe kjo është një problem shumë i madh. Ndërkohë nuk shtrohet asnjëherë problemet si këto çështja e librave dhe pikërisht ku te portali Librit Shkollor. Çështja se si kalojnë disa mesazhe subliminale, krejt gjoja pa vetëdije dhe na injektohen brenda mendjeve të fëmijëve tan, duke na i bërë fëmijët të dyzuar pastaj, duke ja u prishur kuptimin
e jetës. Bëra një debat goxha të gjatë aty me ca komente çarçaf në këtë portal dhe çfarë kuptova? Kuptova që mendësia e cila po injektohet në radhë parë te sistemi pra flas tek mësuesit dhe patjetër nga mësuesit tek nxënësit, është një mendësi, do thoja, e rrezikshme për fëmijën tim. Po flas për fëmijën tim. Unë jo më larg se sa sot, para se të vija këtu, isha tek shkolla e djalit tim për të debatuar, për të diskutuar problematikat që unë shoh. Fëmijët që dërgohen për shembull për ndëshkim, që dënohen se u zun me njëri tjetrin për shakara të kripura ose për shakara pa vend, po themi, në momentin jo të dur, dënohen në formën më të ashpër që ka shkolla për të dënuar. Ju shkruajt emrin në regjistër, mbajnë shënim si në komisariat me proces verbal që ti bëre këtë në të gjitha këto me radhë, çojnë në drejtori, lihen gjithë ditën në drejtori, hiqen nga mësimi për lihen në drejtori. Unë s'kam asnjë problem me ndëshkimin. Jam për një kulturë ndëshkuese kur ka gabim, por unë vëre, jo në rastin në shkollës djalit tim, por në raste të tjera, sidomos të shkollave publike, unë vërej që nuk ekziston ky standard edhe për mësuesin. Çfarë dua të them me këtë? Në këtë shoqëri, në këtë sistem arsimor, unë vërej këtë gjë. I vogli, që është i vogël, që është fëmijë, dënohet gjithmonë ai, gjithmonë më ashpër, ndërsa i madhi, meqense ka autoritetin, ai jo vetëm që nuk dënohet, por ai justifikohet. Ai përdor metoda manipulimi për të justifikuar dhe për të mos u dënuar asnjëherë. Si rasti i mësuesit. Një rast për shembull i ngjashëm ku një mësues dhunon një fëmijë, kalon si me shaka, po hëse ai sa e tërroqi ose hëse ai sa e shtyu. Pra asnjëherë ky i rrituri, nga i cili ne duhet marrim shembull, qoftë edhe unë me një më të madh se vetën, nuk dënohet ai që e inicion debatin apo që krijon konfliktin apo që nuk e di çfarë mund të prodhoj, por dënohem unë që jam më e vogël. Me cilin argument? Që ndaj të madhit duhet të kesh respekt. Po ky argument bosh sot po prodhon sa fëmijë indiferent, sa i s'ka më interes. Pra, mësuesi, dhunues, nuk shkon në drejtori njësoj si shkon fëmia, ndërsa fëmia për një debat mes kalamajve, 10 vjeçar për shembull, ai jo vetëm do shkojnë në drejtori, po do rrit 8 orë në drejtori, po do i lajmërohen prindrit, po do sjelli prindin në shkollë, po do mbahet shënim, po nëse shkon 5 herë merr paralajmërim për përjashtim. Pra një disbalans, një doppio standard për të arritur tjetrin e para njerë me një shikim jashtëzakonisht të keq për veten. Pra ta etiketosh që të vogël si të poshtër, si rrugaç, si njëri që s'kupton, si njëri që s'mëson, si njëri që nuk bindet dhe e prodhon ti me profecia vetë përmburse. Ti po edukove gjithë kohën, duke e sulmuar, duke e kritikuar, ti atë njëri do kesh nesër. Ndërsa ky i rrituri, ky del gjithmonë i pagabueshëm. Ky është perfekt. Pra, unë them, shtroj pyetjen, po si ka mundësi që ne kërkojmë këtë perfeksionizëm dhe këtë idealizëm nga të vegjëlit, po asnjëherë nuk bëjmë llogarin për ta parë dhe për ta kërkuar këtë tek të rriturit. Njësoj si këta prindrit që thon kush po na i edukon fëmijët, po nuk kanë asnjë kontribut në edukimin e fëmijës. Dhe kjo e fundit, kjo nis që tek fakti që në gjykimin tim, pa mund të jem e rënd në fjalët që flas, po i besoj ato që them, prindër të cilët në këtë turbullirën e kohës, me këtë si zombi që po shpjegoj çfarë, as nuk i njohin fëmijët e tyre. Nuk e din kë kanë fëmijë, sepse nuk shpenzojnë kohë cilësore me fëmijët e tyre. Prindër që nuk kanë inteligjencë emocionale që ta pyesi seriozisht fëmijën, ore si ndjehesh? Pse ndjehesh kështu? Ta dëgjoj. Po jo, në çdo moment janë vetëm për ta sulmuar, vetëm për ta sunduar. Ose për të mbyllur gojen me një celular, me një iPad. Po, ajo pastaj është krim. Ajo është krim. Po si shkojnë nëpër lokale? Ajo është krim. Dhe shoh prind që janë rehat, që të pinë kafe, cigare apo alkool, bëjnë muhabet me njëri tjetrin dhe 1 metër më larg, një bebe nga 2 vjeç deri në 12 vjeç janë këtu gjithkohës. Po, është lobotomizim. Eksakt. Po. Ata nuk komunikojnë fare. Ata fëmijë. Po. Ai është fëmia i dikujt tjetër praktikisht. Ai është fëmia i Bill Gatesit, Jo, ai fëmijë në Jeff Bezosit. Po, ai është fëmia i dikujt tjetër, një agende që po edukon nëpërmjet këtij aparati. Ai është fëmia
ku di unë, kush është aty mbrapa? Ai po ma edukon fëmijën, pra në momentin që është. Dhe ky është shqetësimi im sepse dhe i mbir, që ndron dhe shpenzon goxha kohë me ekranet, me portal, me këto rrjetet sociale, me lojrat, se janë dhe lojrat. Lojrat pastaj janë një dimension tjetër, lojra nga më të çuditshmet, ku këta stërviten brezi i Timbiri, stërviten si luftëtar, edhe unë ja them. Po pastaj kërkojnë armë të vërteta. Po, edhe unë ja them Timbiri, ore për kë do luftoni ju, i them, me shaka, pra kur ti je 30 vjeç, për kë do luftoni ju? Su gjithë këto stërvitje që po bëni këtu. Po ajo është literalisht stërvitje, nëse e sheh lojën dhe ulesh e sheh nga larg me interes që çfarë loje Call of Duty, po them, ku diun, ose Fortnite, ose nuk e di emrat tani nuk më kujtohen emrat e të gjitha lojrave të tjera, se janë lojra nga më të ndryshmet. Call of Duty është jashtëzakonisht e dhunshme, po. Ose Minecraft, është një nga lojrat më të famshme të botës, Minecraft. Në Minecraft ti ndërton, se që është edhe një me vjedhje makinash. Atë s'po më kujtohet emri, atë po. GTA 6-8-18. Ajo është. Aty heroi është gjithmonë hajduti. Po mund të jesh polici, po nuk e zgjedhin asnjëherë policin. Po pra polici është i Dhe keq, kjo është është interesante. Po, sepse polici dhe e pyet Timbir për një nga këto lojrat për GTA-n. Që ore, po pse s'bësh një polici ose zjarr fiksi? Se ky është momenti mirë për të kthyer pak në kohë, edhe unë edhe ti. Po. Të themu se cilët ishin heronjtë e mi në fëmijëri dhe më thuaj ti cilët ishin. Heronjtë e mi vinë edhe nga filmat edhe nga librat. Po. Natyrisht kishte edhe personazhe që i dashuroja vuajtjen atyre, po jo detyrimisht ishin heronjtë e mi sepse nuk gjeja pika takime. Për shembull, ka qenë një film që ka bërë buj në Shqipërinë atyre viteve, që unë kam qarë pafund pas filmit, Burri me pantallona të shkurtra. Një fëmijë diku ke 10 vjeç që brithte nëpër Itali për gjetur nënën e vet. Që e kishte humbur. Një nga personazhet që mua më ka ngacmuar flas në fëmijërinë e moshës shkollore, domethënë 8 vjeçare që ishte atëherë. Ka qenë Pavel Korçakini. I cili dashuronte që në moshën 15 vjeç. Që mua më intrigonte shumë, si binte në dashuri një 15 vjeçare. Por që ishte patriot dhe që merrte armën për të luftuar, për të mbrojtur vendin e vet, atë pjesë të Ukrainës ku ai banonte kundër polakëve që sulmonin. Po. Sot cilët janë heronjt, ose cilët kanë qenë të tutë, edhe pastaj merremi me heronjt e djemve tanë. Unë kam pasur shumë heronj, kjo koncepti herojt është shumë interesant në filma, në libra, se sot nuk prodhohen më, sot janë këto Marvels tek indie, Spider-Man, të gjithë linja e këtyre Marvels. Personazhet fantastik, po, që janë, do me thënë, heronjt sot janë me fuqit mbi natyrshme, nuk janë më njerëz, thjesht. Po kjo e fuqive të mbi natyrshme ka nisur që tek brezi im. Unë për shembull mund të kisha Pipi Çorape Gjaton si heroin, duke qenë se ishte më edhe shkon edhe karakteri tim që fëmijë, meqense se ishte më rebele dhe antikonformiste, edhe ndryshe nga të gjitha ato fëmijët e tjerë, qoftë edhe për pamje, qoftë edhe për karakter edhe guximtare, por kur jam rritur unë pak më shumë ishte Sailor Moon, që ishte për gocat, që është një personazh me fuqi të mbinatyrshme. Dhe kjo është interesante, po ta shohësh. Pra asnjë personazh me dimensione reale njerëzore. Pipi Çorape Gjata mund të ishte një personazh që është realist, po edhe ajo se çka bën sa magjira, flet me kalin ose gjëra të tilla. Pra, është po mosh pak më të madhe se ndoshta kur kanë qenë në mosh më të vogël. Po, mosh më të madhe, nuk e di, duhet mendohem që të gjej një hero. Po nuk kuptoj hero, nuk kuptoj dikë cilin ti dëshiron të ngjash. Jo, nuk kam unë një të tillë. Prandaj përmend edhe Pipin. Okej, atëherë ja, heroina vetes. Kalojm te fëmijët. Mund të tingëlloj një periudhë që shqetësohesha shumë, që i mbir pëlqente këtë catchin e famshëm. Po. Që është një spektakël dhune, që bëjnë 2 apo më shumë burra sikur ndeshen në ring. Po që është gënjeshtër, sa ato. Është gënjeshtër dhe vuajta një vit mbajt më besonte, po, që ajo ishte gënjeshtër. Edhe më përmendte John Cena, që unë se dija kush ishte. Po. Ka pasur edhe në brezin ton njerëz që kishin simpati për Schwarzeneggerin, për Rockin, për personazhe të dhunshëm. Po kryesisht prap janë me dimensione njerëzore, të heroizuar, të egzageruar, po njerëzor, jo që bëjnë që
vin nga kosmosi. Po ngjam pak me Çfarë heronj ka pasur Biro se ka? Heronj homerik, do të thoja unë, janë edhe këto të, kështu që janë 2000 ca vjeçar, na vjen nga ajo kultura e Greqisë së lashtë, edhe kjo e këtyre heronjve të mbinatyrshëm, po interesante është nëse e shohim në aspektin psikologjik, po edhe të pandërgjeshmes, duke e punuar gjithkohën ndërgjegjjen e njeriut, pra nëpërmjet televizorit, nëpërmjet librit, për heronj me fuqitë mbinatyrshme, ti e ke zhdukur heroizmin njerëzor. Praktikisht njerëzit e shohin njëri tjetrin si qenie të dobta, duhet ti të kesh zjarr nga syt. Një lloj mesia të gjithë. Kjo është ajo që ka ndodhur dhe jemi pikërisht në këtë pikë sot. Dhe kjo është debati im me Timbir dhe me çdo tjetër. Të humbja e besimit tek njeriu, pra tek njeriu që s'ka nevojë të ketë krah, të jetë si Pegasus, edhe Kalin na e hoqën, unë mbaj mend për shembull një nga heronjt, jo heronj, po një nga filmat e mi të preferuar ishte Furia me Kuajt, edhe pastaj po brenda pothuajse të njëjtës kohë, nga Furia ishim tek një, se mbaj mend me çfarë titulli mund të kenë qenë këto filma ose kartonat animuar, tek Pegasus. Pra edhe Kali, që ishte thjesht një kal me cilin ti kishe krijuar një marrëdhënie besnikërie, shoqërie, që të merrte, të shëtiste, të mbronte atje në pyll, ku diun ku shkonte ajo vajza. U zhduk ky kal dhe na erdhi një kal me brir edhe me krah. Pra dhe Kali nuk mund ta doja më kal, po duhet të ishte një kal mitologjik. Dhe kjo kthyrja në mitologji e objektifikimeve si njeri, si kal, si ku diun shqipojmë dhe thash, çfarë ka sjell për mendimin tim? Ka sjell humbjen e besimit tek njeriu i zakonshëm, tek njeriu që ke përballë, tek babai, tek nëna, tek gjyshi, që mund të sepse, për shembull, një heroi imi do të ishte gjyshi im që ka luftuar në Morav dhe mori dhe mbiemrin Morava, sepse nuk e kishte babai tim, dhe unë prandaj kam mbiemrin Morava. Mirë, po me mua nuk është punuar aq shumë që të unë ta njoh si hero këtë gjysh partizan që u plagos, që humbi një shok atje për nder të humbjes atij shoku në mal, pra në Korçë, mori mbiemrin. Kjo histori deri në ditët e Timbiri është zhdukur, dhe kur ja them unë Timbiri, nuk ka atë entuziazëm që do të kisha unë, po të ma tregoje kur isha unë 5 vjeç, që do më duke si një gjë wow. Pse nuk e ka këtë entuziazëm? Sepse është i bombarduar nga gjithçka tjetër rreth e rrotull ti, nga mediat, pra nga gjithë mediumet, që të mos i përmendim, me këto superheronj që duhet patjetër të bëjnë gjëra të jashtëzakonshme që nuk i bën njeriu. Dhe gjërat e zakonshme që bën njeriu duket sikur e kanë humbur vlerën. Po duke humbur, pra lufta në mal për çlirimin e Adheut për shembull, s'ka asnjë vlerë. Çfarë është kjo? Kjo është kot. Gjë e vlefshme është që ai ngjitet në një grattaciel 200 kate me ca fije, si pra Spider-Mani, ai është më i rëndësishëm, dhe ai ka më shumë vlerë se sa gjyshi im apo çdo gjysh tjetër që dikur ishte partizan. Kjo ka ndodhur. I rikthehemi pak agendës LGBT. Ti i e bashkuar një nisme të një referendum ose disa referendumeve në mbrojtje të familjes. Unë e di po për publikun, çfarë të shtyu, çfarë të motivoi ty që të ndërmarrësh një hap të tillë? Do jem shumë sinqert, vite përpara, edhe do ta tregoj momentin krize, quaj unë, të vetes time. Shumë vite më përpara, ndoshta 10 vjet më përpara, kur agenda ishte në Shqipëri duke sapo filloi Po hidhte faren dhe do të hynte në nivel institucional, pra do të bëheshin ligje, gjithmonë me këtë justifikimin jo BE-ja, jo antarësimi, jo integrimi, më thash. Unë kisha një qasje liberale ndaj të gjithë agendës, pa u thelluar fare në pasojat e saj. Gati si e tërhequr nga hunda për ta pranuar me një herë ato që sillte agenda. Unë kisha shoqe, kam akoma shok, kam akoma të cilët i përkasin komunitetit LGBT. I kam parë dhe i shoh akoma si njerëz që kanë drejtat e tyre për të bërë jetën si ta duan. Në këtë pikë, madje e quaj të tepërt që të kërkohet opinioni im për se si do X apo Y ta bëj jetën e vet. Madje e quaj diabolike faktin që më kërkohet mua
si hetero apo si qytetare, një opinion për jetën e tjetrit, që këtu ka një kleçk, them unë. Por në atë kohë nuk e shija me këtë sy. E shija si një mbrojtëse, se këta gjuna, se këta po i persekutojnë, se kanë të drejta, pra isha në një farë mënyre mbrojtëse e tyre. Mirë, po kaluan vite, dhe një miku im, mik le ta quajmë, po jepte një njoftim diku në Facebook që do të bëj baba. Ai i përket komunitetit LGBT, do të bëj baba, pra me partnerin mashkull të tij, po nëpërmjet një gruaje tjetër. Me një nën surrogate. Me një nën surrogate, një histori e tillë. Edhe doja t'i shkruaja diçka, është e freskët, tani doja t'i shkruaja diçka në komente, diçka që vore, ç'është kjo, domethënë, po me kalamaj ç'pun keni, realisht, ajo ndjesia ime e parë, edhe e mbajta dorën, nuk shkruajta. Edhe unë ndjeva e ndrydhur, e përdhunuar, sepse tek unë kishte deportuar, ishte injektuar, pra agenda e intimidimit që ti s'mund të flasësh hapur për këto gjëra se quhet diskriminim. Një bullshit, një idiotësi, një budallallik që kishte deportuar te unë, s'pas ka mund të drejtesh dhe aty ndjeva një tronditje të themeleve, të besimeve të mia. S'pas ka mund të drejt të shpreh mendimin tim, domethënë deri këtu thash pas ka arritur puna sa që unë po mbaj dorën, se unë s'kisha ndërmend as ta kërcënoja, as ta dhunoja, po kisha dëshirë më të shprehesha. Liria e shprehurit, e ndjeva veten të ndrydhur. Ka arritur thash puna deri këtu sa këta kanë arritur edhe lirinë e shprehjes të ma ndrydhin mua, pra e mora krejtësisht personale, sa që këtu në Facebook sepse e ndjeva presionin. Dhe që aty u futa pastaj me kokë për ta parë të gjitha agjendën, se s'më kishte ardhur, si të thuash, në lëkurë. Se kishe perceptuar. Po nuk kisha dhe interes deri në atë moment për ta parë me këto sy, interesat e mi ishin të tjerë. Dhe duke hulumtuar, jam futur pastaj deri në psikanalizë, deri në politik nga ana, për ta parë politikën nga ana psikoanalitike, si depërton, pra realisht për të zbërthyer manipulimin psiqik të agjendave që bëjnë me popujt. Dhe kam arritur në përfundimin, më vjen keq që e them, por kam arritur në përfundimin, pavarësisht dashurisë mund të kem unë për njeriun, kjo prevalon dashurinë time të madhe për jetën në tokë. Pra unë e dua aq shumë njeriun dhe dua që të jetoj, djali im, fëmijët e fëmijëve të tij, e të tjerë, dhe të vazhdoj njerëzimi, saqë sot mendoj se kjo agjendë është anti-njeri. Ky është përfundimi im. Pra, pavarësisht se këta mund të mbrohen me tezën ai lind apo ajo lind, por ta kthesh këtë në institucion, identitetin seksual të dikujt, dhe ta çosh dhe ta fusësh brenda në familje, dhe ti marrësh, unë përsëri e kam dhënë këtë shembull dhe do ta jap përsëri edhe në raste të tjera. Fëmijë 3 vjeç në Britani të Madhe që përjashtohen nga kopshti si homofobik. Që do me thënë kjo, ku i dia i që është homofobiku, 3 vjeç. Se ti që as fobia, as të qenit homo, as të qenit bi, as të qenit gay. Dhe kjo është reale. S'ka vedije seksuale fare fëmija 3 vjeç. Po dhe nëse ka, se këta kanë teorira nga më të çuditshme. Jo, po se ai preket, ai ngacmon vetë. Po ajo nuk është njohja, ai është duke u njohur. Pra konceptet, prandaj e nisa edhe në fillim thash. Unë që flia duke lëmuar flokët e mia se kisha shumë flokë atëherë. Çfarë lloj deviacioni psiqik kisha? Nuk e di. Pra kjo është ajo ndryshimi që i është bërë gjuhës me këto lëvizje. Nëse njeriu i ndryshon konceptet gjuhësore, njeriu i ka ndryshuar mendjen. Dhe kjo lloj agjende i ka ndryshuar mendjen njerëzve. Ai sa kishte arritur deri tek unë të më bënte mua të ndrydhesha, që unë nuk jam njeri që ndrydhem për të shprehur, të ndrydhesha për të mos bërë një koment diku në Facebook për të thënë ore, po ç'është kjo, ç'doni ju me fëmijët? Ju a donit liri seksuale? Luftuat, bravo, faleminderit që luftuat dhe për ne tjerët, në ç'kuptim për ne tjerët? Në kuptimin që mos martohem unë nesër me një djalë gay, në këtë kuptim, më kupton, sepse ishim në atë gjendje, duhet thënë kjo që ishte kjo e mirë. Ne kemi jetuar martoheshin njerëz që bën martesa falso. Shumë mirë që ndodhi kjo lëvizje e lirisë seksuale dhe të komunitetit LGBT, që të martohen me njëri tjetrin, të rinë me njëri tjetrin si të duan dhe mos martohen prej opinionit publik apo prej presionit jashtëm. Por në momentin që ti kërkon të bësh jetën time, që jam hetero, aty pastaj ka një deviacion ekstrem të papranueshëm dhe anti-jetë. Ajo është për ta shkatruar jetën në planet. Unë arri me mendjen time
në konspiracione të tilla, sa që mendoj nesër këta njerëz, të cilët janë kaq të verbuar brenda agjendës, do të jenë asgjë më shumë dhe asgjë më pak se sa sklever të robotëve. Se do vi një moment që do fillim zëvendësohemi me njeriu, pra nëse ne humbim, pra dhe kjo e heroit që po thonin pak më përpara, që unë mos të shoh ty si hero, se që ke njeri, s'pas ke sy me zjarr, ose ku di unë, rjet mirimange, si e Batman. Nga kjo, ku do shkojmë ne? Ne do shkojmë deri në pikën që do humbim çdo sens, çdo ndjeshmëri për njeriun, për tjetrin. Dhe çfarë do jemi atëherë? Atëherë nuk do jemi asgjë më shumë. Do jemi untermenschen. Po. Qenie nën njerëzore, të komanduar me celular dhe me identitet digital. Që për kë do punojmë për makineritë. Për klasën e Epsteinit, se më pëlqen shumë ky. Do punojmë për këtë. Do punojmë për makinerinë. Për ata që janë pas asaj, që është klasa e Epsteinit e pedofilëve dhe psikopatëve që bëjnë bëjnë të gjitha perversitetet e mundshme, satanizëm, vrasje. Vetëm këto kishin lënë pa normalizuar, këto të pedofilisë, tani po e normalizojnë edhe këto po e bëjnë sikur kjo është një gjë që s'ka problem. Çfarë duhet të bëjnë prindët si ti, edhe si unë, pra që janë kundër kësaj agjende, si luftohet? Sepse konspiracioni që kemi përprallë është shumë i madh. Alianca është shumë e madhe. Si ja dalim? Unë mendoj me dashurinë në shtëpi. Çfarë dua të them me këtë? Se duket kështu si refren patetik. Çfarë ka ndodhur për shembull në aspektin familjar? Një nga Italia tani po punon për të miratuar një ligj që ta hiqi fare nga shkolla. Mos ja u lejoj më zyshave, edhe po konsultohet në konsultim publik. Mos u lejoj çfarë? Mos u lejoj më zyshave diskutimin e agjendës LGBT në shkollë. Mos të flitet më fare, të hiqet krejtësisht. Dhe të japi vlerë edukimit familjar, pra të rikthej rolin, se kjo është një nga gjërat që agjenda ka bërë. Pak e nga pak, se këto janë gjëra që ndodhin në një ditë me janë projekte shumë të gjata, prandaj thash është luftë në ndërgjegje, përpunohet ndërgjegja brez pas brezi. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që roli i familjes, siç e diskutuam edhe këtu, me këta prindër që duan, po pastaj s'bëjnë gjë për edukimin e fëmijëve të tyre, si rasti i bordit të prindërve për shembull në shkollë. Ka ndodhur që i gjithë roli i edukimit ju vu shkollës dhe kërkohet nga shkolla. Pse fëmia im kështu, fëmia im ashtu në shkollë, por jo. Po roli i familjes, ku është? Pra, nëse ne do të kthehemi vetëm në formë, them unë, për të shpëtuar nga implikimet që sjell, deri në çnjerëzim, të bërit monster njeriu, është rikthimi i rolit të edukimit të prindërve. Ta edukojmë prindrit fëmijën, dhe jo fëmia të edukohet nga zysha, që mund të jenë 10 me karaktere të ndryshme, jo të edukohet nga lagja, jo të edukohet nga interneti, nga këto që përmendëm, Bill Gatesat, por të edukohet drejt për drejt. Edhe cila është sipas meje pjesa më e rëndësishme e komunikimit, bashkëbisedimi, të ulesh vërtet ta dëgjosh atë tjetrin. Çfarë shqetësimi ka? Të ndjehet tjetri i shikuar, i parë, jo të ndjehet që në Itali ka nisur një nisëm tani, nuk e di do të përfundoj me sukses për ndalimin e smartphone-ve dhe të gjitha pajisjeve të tjera, jo vetëm në shkollë, jo. Smartphone dhe rrjetet sociale deri në moshën 16 vjeç, në mënyrë kategorike për të gjithë. Je pro një nismë të tillë? Nuk e di, nëse për të mos patur fëmijët fare telefon. Smartphone, po. Nuk e di. Deri në moshën 16 vjeç. Është shumë deri në moshën 16 vjeç, ndoshta. Po mendoj që nuk është vetëm i keq smartphone-i. Mendoj që kjo është i masë emergjente për ta ndaluar derisa gjejmë një formë tjetër, për ta ndaluar për shembull 1 vit ose 6 muaj, po nuk mendoj që është një masë. Ka zëra që thonë që kjo është alibi për të vënë nën kontroll prindët, sepse do detyrohen njerëzit të vërtetojnë identitetin, që të kenë akses në rrjetet sociale. Dhe mendojnë që kjo bëhet për të zhdukur anonimatin në rrjet. Nuk e di, duhet ta shoh një herë këtë nisëm para se të flas. Unë mendoj që identiteti digital do ndodhi s'do na pyesin. Kjo as diskutohet fare dhe ne do përfundojmë edhe në aeroporte tani të identifikojnë me fytyrë, për shkak se në aeroporte po them si i Frankfurtit. Trumpi ka kërkuar të merren kampione nga fryma e pasagjerëve për të ruajtur ADN-n e gjithë secili. Edhe kjo besoj që do të ndodhi. Po, jemi në një botë që po shkon gjithmonë drejt retina, drejt kontrollit, po.
Që merren Absolut. kampione ADN-je nga fryma, pra Po, aq pështym, aq salive sa del po. nëpërmjet avullit, dhe këto të ruhen deri në 30 vjet pas vdekjes së personit në një databazë. Po. Mirë, por ne e dim që ka një interes të shtuar të elitës globale për mostra ADN-je. Po. Ato që Edhe ka prekë nga Covidin, hodet dhe nga goja edhe për Covidin Covidin, për atë e përdoro në një farë mënyrë. Jo në një farë mënyrë, po. Ishte, u bë ajo. A duhet kemi frikë që identiteti digjital është i lidhur edhe me përveç Patjetër. kontrollit, edhe me modifikimin ton gjenetik? Besoj Jeffrey se Epstein po. ishte shumë interes për Shumë, një interes të Genetikën. jashtëzakonshëm. Me mira faqe dokumenta ku unë i kam shfletuar vetë, duke qenë se janë online. Me mira faqe dokumenta për gjenetikën, për ndryshimin, modifikimin, për krijimin e qenieve hibride, gati duket si ajo e ëngjëjve kur u bashkuan me njeriu tek libri Enokut, zbritën ëngjët dhe bën fëmijë me gratë e njerëzve dhe krijuan qenie hibride. Duket am sikur do të krijohen qeniet e tilla. Për momentin mund të duken si teori të çmendura, por duke parë se deri ku mund të shkojë teknologjia, unë besoj që janë të mundura. A duhet kemi frikë? Unë do thoja këtë, ka jo për të qenë ambigue, po vërtet besoj këtë gjë që varet në dorën e kujt bie ky informacion. Kjo është gjithë frika ime, sepse dorën e të ligjve të shkoj. nëse bie, do që t'jetë. nëse bie në dorën e dikujt që e përdor për keq, patjetër që duhet kesh Ishte do ta frikë, përdorin. sepse do të zhdukin ADN-n tënde, do të zhdukin Kur unë kam qenë fëmijë, identitetin. është transmetuar një film në televizion, një serial i shkurtër. Në atë kohë serialet ishin të shkurtra, s'kishte kështu nga 800 nga 2000 pjesë. Që unë më vonë mendoja si ka mundësi që e ka transmetuar televizioni shqiptar. Fitore mbi dalekët. Ka qenë një realizim i BBC-s, tregonte për ca robot që prodhoheshin, sofistikoheshin, modernizoheshin për t'i ardhur në ndihmë njerëzve dhe befas rebeloheshin ndaj njerëzve. Dhe fillonte luftë e Mirfield. Dhe nëse fëmijë na kalon pa gjumë i film. Na ka prish gjumë ishte gjë. Pavarësisht se realizimi teknikisht ishte shumë larg atyre që bën. Po, që bën sot. Prap ideja që roboti një ditë kthehet kundër teje. Po, e mundur është. Ishte e frikshme në atë kohë. Kaq e frikshme ishte kjo përvojë sa që mbaj mend që kam dëgjuar një ekspert të qarkullimit rrugor, drejtorin e qarkullimit rrugor. Atëre. Po, Po. që fliste për problemin që mund t'i ndodhin shoferit në rrugës sipër, Po. dhe mendja ime Lidhe me e lexoj filmin. ndryshe atë dhe e perceptova sikur mund të ndodhte në një moment caktuar makina nuk të pyet më, Po. bën ç'të doj. Po. Pra isha i vogël për të kuptuar që mund të ketë një defekt të frenave të timonit, po e lidha me atë që kisha marrë nga filmi dhe fillova të fantazoj me tmerr se si një ditë makina në një orë të caktuar të udhëtimit thjesht nuk të bindet më. Po, ke qenë duke shkruar pararoje librave fantastiko shkencor. Le të themi, është film që në fakt duhet kërkuar dhe me siguri është në YouTube sot, Fitore mbi dalekët, Victory over the Daleks. Fituar njerëzit? Fituar njerëzit, po, patjetër në atë kohë, fitonin njerëzit. Po, unë besoj që njerëzit do fitojnë gjithmonë. Edhe këtë dua ta them. Domethënë mund të vijë një skenar me një kontroll të frikshëm deri në ADN, pra siç the. Por unë mendoj që jeta gjithsesi do vazhdoj. Ka vazhduar për miliona vjet, do vazhdoj edhe miliona vjet të tjera. Mund të ketë luftë, mund të ketë momente krize, mund të ketë momente dilemash të mëdha mes njeriut dhe asaj që do të vi, transhumanizmit apo ku diun çfarë formash tjera do vinë më tutje, por unë nuk mendoj, nuk besoj që ka ndonjë gjë që e ndalon jetën. Kjo nuk do të thotë që duhet rri me duar në xhepa edhe të mos luftojmë për të mbrojtë fëmijët, për të mbrojtë familjen, për të mbrojtë identitetin natyral, atë që na ka falur Zoti. Kjo nuk do thotë që duhet rrim Politikisht e shikon veten të majt apo të djathtë? Të djathtë. Patjetër. E kam parë dhe jam kritikuar që e vogël kur nuk e dija ende se çfarë ishte e majta apo e djathtë. Që nuk e shoh veten as majt as djathtë, se mendoj që është një mashtrim edhe i kondarjen në të majtë të djathtë. Çfarë doja të thoja me këtë? E harrova. Vazhdo se të kujtohet rrugës. Unë të djathtë shoh. Në këtë moment dua të them edhe këtë që vërtet mund të duket si mashtrim e majta dhe e djathta edhe si edhe për mua. Pas u kuptova çfarë doja të pyesja. Prandaj të pyeta e majta apo e djathtë sepse Janis Varoufakis, që ka qenë ministri i financave greqisë, po. Disa e konsiderojnë komunist, për mua s'është komunist, po le të themi është i majt. Po.
ka shpikur një nocion, ka përdorur disa fjalë për të përshkruar atë që po vjen. Po. E ka quajtur cloud capitalism. Po, kapitalizmi në këtë re digjitale ku ruhen të dhënat, të dhënat personale. Dhe ka folur gjithashtu edhe për teknofeudalizëm. Teknofeudalizëm. Para një jave lexova shkrimin e tij, kishte në Substack pikërisht një analizë gjatë të këtij shkrimi. Po. Edhe unë me këtë të dytën jam jashtëzakonisht dakord. Që të jetë. Bota që që po ndodh, që po ndodh, që po na kërcënon, jo që duhet të jetë. Çfarë shohun? Unë shoh që duan të na mbushin mendjen, që e para ne duhet kemi asnjë pronë, se do kujdeset elita për ne. Nuk do vuajmë për bukë, për ujë dhe për transport. Por ndërkohë do jemi të pavlefshëm për shoqërinë. Se do i bëj gjithë. Ai. Shpikin teknologji robotike tepër të shtrenjtë për të bërë një pizzeri ku nuk duhet njeriu. Dhe ti vjen porosit këtu pa kontakte njerëzore, me butona. Vazhdo necë dhe të del pizza e gatuar me preferencat që ke thënë ty, me aq piper, me aq speca, me aq djathë sa ke kërkuar. Tani pyetja që shtrohet është kjo. Sa paguhet një pizza bërës? Se s'dua të them pizza jol. Që dilka me leverdita zë nëcosh me robot. Këtu nuk është leverdia ekonomike. Jo, absolutisht. Kjo bëhet për ta thënë që ju nuk vleni. Pikërisht. Ne bëjmë botën pa ju. Përse duhet taksia robot pa shofer? Janë bërë milioner taksistët? Në qoftë se ka një shtresë, duhet zëvendësuar politikanët. Që janë edhe do të zëvendësohen. Unë kështu nëse unë do bëj një parashikim. Do kemi diella në qeverinë e parlamentit? Jo, kam përshtypjen se nuk do ketë më nevojë për politik në çfarë kuptimi. Po të bëja unë një parashikim të një teorie të së ardhmes. Kjo tendenca për ta unifikuar, për të bërë një qeveri globale, siç kanë qenë planet e këtyre politologëve ose konspiracionistëve pas politikanëve, edhe të ndërtonim një qeveri unike, unë mendoj që nuk do të arrijë, po u bë do të rrëzohet shumë shpejt, sepse një italian, për shembull, me që ishim tek pizzat, atë pizzën shkon e blen sepse ka dëshirë të bëj muhabet me atë njeriu që ja bën pizzën. Ka dëshirë. Kjo zgjidhet. Ose një pandemi tjetër konstante pa fat. Për t'i zhdukur prap italianët. Jo vetëm italianët, për të na penguar çdo marrëdhënie njerëzore, çdo ndërveprim njerëzor ku do të botë. Nuk mendoj që jemi ende në atë ditë. Brezat të tjerë nuk e di, për ne që jetojmë sot në tokë, nuk e di që bëhet mbas 5 brezave, si kanë arritur ta përpunojnë ndërgjegjen e njerëzit. Po ne ende sot kemi marrëdhënie me njëri tjetrin dhe kemi nevojë për marrëdhëniet me njëri tjetrin. Pra ajo e komunitetit, kemi nevojë të takohemi, të flasim, të bisedojmë, të shihemi në sy. Pra nuk jemi ne në Shqipëri po një herë, po edhe në vende të vogla, të tjera, edhe në mesdhe. Nuk e di brenda cilave elita ndodh kjo gjë që njerëzit duhet jenë gjithmonë më larg. Janë këta miliarderët ndoshta që s'kan klasa e Epstein. Klasa e tyre. Po ata ashtu le të jetojnë aq më mirë për ne tjerë. Jo, po ata duan ta imponojnë rregullat ne. Po, por unë nuk mendoj që kanë aftësi për të dalë mbi Zotin, për të dalë mbi natyrën. Unë analist fundit je optimiste. Jam optimiste, po, sepse njeriu vetëm po e ndryshuan gjenetikisht, po na bën prandaj po them nuk di ç'ndodh mbas 5 brezash. Po na futon në ndonjë laborator dhe lindin sa njerëz që janë xhapra, që kur lindin të ftohtë, indiferent, pa nevojat që kemi ne, po mund të ndodhi që njeriu të zhduket dhe të kthehet në një qenie, ku di unë, robotike. Po nëse jemi ne dhe vazhdojmë riprodhohemi ne me njëri tjetrin, me mënyrën tonë në natyrë, ne do riprodhojmë njerëz që kanë këto nevoja, dhe nevojat sociale, dhe nevojat komunitare, dhe nevojat njerëzore, të cilat janë një mbrojtje për vazhdimsinë e jetës. Pra çfarëdo sistem që ju të ndërtoni pa ne do të shembet. Patjetër. Po. Tha poeti i madh. Kështu mendoj dhe unë. E besoj. Okej, kam qejf ta mbyllim me këtë entuziazëm, me premtimin që kjo nuk do të jetë biseda jonë e fundit. Patjetër. Do jetë thjesht e para në radhë, edhe pse jo të uroj që të bësh pjesë e kësaj media alternative. Më pëlqen. Me podcastin tënd. Po, ndoshta. Do të më ftosh ti pastaj në podcastin tënd të vi të flasësh. Patjetër. Nuk do ishte keq. Ne pret sakon e bëjmë këtë herë pas here, i shkëmbim vizita një tjetër. Bëni shumë mirë. Faleminderit. Komplimenta për të gjithë punën. Faleminderit shumë për komplimentat dhe për bisedën. Ishte kënaqësi. Këtu e mbyllim, të dashur shikues, ju uroj takim javën e ardhshme. Mirupafshim.